Të nderuar miq, të mikut ton Haxhi Jusufi dhe të misionit të diplomatik Paqe dhe Zhvillim, jeni të mirëseardhur sot në këtë ceremoni të veçantë. Kam nderin të ju përshëndes në emër të misionit diplomatik amerikan, në emër të trupës diplomatike botërore, në emër të Universitetit të Kombeve të Bashkuara për Paqen Botërore, të Akademisë Botërore të Paqes, si dhe të vetë misionit diplomatik Paqe dhe Zhvillim, që vepron prej vitesh në Shqipëri, Ballkan, Kosovë dhe veçanërisht në Trojet Shqiptare, duke llogaritur edhe vendet në zhvillim, vendet të cilat mbështeten për paqen. Sot, për të nderuar mikun ton, Haxhi Jusufi, janë të mirëseardhur disa personalitete. Doktor Petro Koçi, zëvendës ministri i mbrojtjes, deputetin Koçi Tahiri, deputeti i Parlamentit të Shqipërisë, generalin Ded Prenga, general i paqes Eisenhower, i nderuar nga misioni im, presidentin e IPA Albania, shoqërisë policore ndërkombëtare, me qendër në Shqipëri, Skënder Doda, oficer i policisë, një nga modelet e policimit në komunitet, dhe plot personalitete të tjerë, të cilët i bëjnë nder këtij auditori me vlerat e tyre si misionar paqe, si personalitete të artit, kulturës, të shoqërisë civile, të cilët e vënë kohën e tyre, punën e tyre, vlerat e tyre në dispozicion të paqes sociale globale. E veçanta e këtij aktiviteti sot është se kemi zgjedhur një personalitet të veçantë në fushën e humorit, siç është Haxhi Jusufi. Në bisedat shpeshta me të, thotë, por e a e meritoj unë të titull, titullin e lartë të misionarit të paqes globale. Haxhi Jusufi sot është një nga legjendat e humorit shqiptar. Pas viteve 90, me shembjen e sistemit komunist, u braktisën nga shteti postkomunist të gjitha strukturat e artit, të kulturës, të letërsisë dhe si të braktisurit si muhaxhirët ngelën pa një streh. Me televizionin e vetë që ngriti, me mundësitë e veta, ai i mblodhi të gjithë humoristët dhe vazhdoi traditën shqiptare të humorit duke e përmirësuar atë. Për zgjedhja dhe vlerësimi nga misionet tona për titullin misionar paqe për Haxhi Jusufin është i merituar. Krahas titullit misionar paqe, për vlerat e tij, për punën e tij në komunitet, si një ndër ambasadorët e kulturës shqiptare, Haxhiut i është dhënë edhe titulli ambasador nderi i këtyre strukturave të paqes botërore që përmenda. Pra, mendoj që sot kemi bërë një nga përzgjedhjet më të motivuara, një nga përzgjedhjet që nuk e ka kontestuar në asnjë pikë nga civia e tij, asnjë nga misionet tona. Them që është personaliteti i duhur. Ju faleminderit. Unë desha të nënvizoja vetëm një moment rëndësishëm që sot vetëm zyrtarizohet si misionar paqe Haxhi Jusufi, sepse këtë mision e ka kryer gjatë gjithë këtyre dekadave. Në këtë dekadë të trazuara, kur ka mbizotruar kryesisht konflikti dhe gjuhë e konfliktit, Haxhi Jusufi ka hyrë me gjuhën e paqes, me gjuhën e humorit, me atë këndvështrimin e tij të humorit popullor, dhe me këtë gjë i është përgjigjur kësaj atmosfere mbytëse të konfliktit. Pra e misionari paqes realisht ka qenë dhe sot unë them që është mjaft e mirë që zyrtarizohet dhe që merë edhe titulli misionari paqes, por dhe ambasadori paqes. Dhe ky është një titull krejtësisht i merituar. Ta gëzosh. Dhe një përshëndetje nga gazetari dhe shkrimtari Vasil Tabaku, i cili nuk mund të ishte sot këtu se gjendet në Gjermani për arsye shëndetësore. Haxhi Jusufi, pa dyshim është një nga emrat më të njohur dhe i pranishëm në botën e madhe të humorit shqiptar.
është një krijues i palodhur, original dhe të jetë cilësor në këtë fushë sa të vështirë aq edhe të bukur. Humori si krijimtari në pendën e Haxhit Sufit është një univers i pafund, tepër i lezueshëm dhe mbi të gjitha mjaft njerëzor. Më tepër se gjithkujt do të shkonte për shtatë cilësimi si një mjeshtër i vërtet i fjalës tumbuese. Haxhi Sufi është një herë edhe miku i madh i të gjithëve, dashamirës dhe miqësor, i ditur dhe filozofik. Një shkrimtar mjaft cilësor i humorit, është një herë edhe një gazetar me përvojë të lartë, tepër i vëmendshëm dhe një vrojtues mjaft ekzigjent, i përgjithshëm dhe i rrept i realitetit. Që nga shkrimet e tij të parë në revistën e mirënjohur Hosteni, goditin shenjtë të metat, dobësitë dhe padrejtësitë njerëzore dhe të sistemit politiko-shoqëror, veset dhe deformimet ekstreme të së vërtetës. Haxhiu do të mbetet një nga ikonat e humorit të vërtet e të dhimbshëm shqiptar. Them të dhimbshëm sepse shumë subjekte të humorit të Haxhiut si krijues janë fenomene mjaft të dhimbshme të shoqërisë shqiptare. Këtë dhimbje krijuesi Haxhi Sufi e përjeton thellë në shpirtin e tij. Ai e vuan thellë edhe pse duket sikur qesh, por e qeshura e tij është padyshim një qarje qeshje e thellë, një dhimbje njerëzore, një pshërëtim dhe një lot i ngrirë në horizont. E qeshura e Haxhiut është një klidh me trisht për të gjithë padrejtësitë. Dhimbjet e pabarazit, përveset e liga dhe për revoltën e madhe të autorit kundër çdo padrejtësie sociale, ligjore, politike dhe njerëzore. Në opusin e madh krijues të Haxhi Sufit, vend të veçantë kontribuues zë televizioni. Krijimtaria e tij në gjininë e humorit televiziv, si monologu i famshëm i tij prej vëzhguesit Hall, skeçet, dramatizmat, parodit dhe të famshmet haberet e darkës. E gjithë kjo krijimtari është një pasuri e madhe kombëtare, një univers i jashtëzakonshëm i humorit shqiptar që padyshim do të jetë edhe një aset i rrallë në vlerat krijuese të vetë autorit. Në harkun kohor të disa viteve, Haxhi Sufi ishte edhe një botues mjaft i aftë dhe aktiv, me një publicistik mjaft domethënëse dhe debutuese, ku realiteti gjeti vetveten dhe njerëzit gjetën të pasqyruar me dinitet problemet serioze të ditës, të përshkruara tepër te nga humori i holl dhe i zgjuar, thumbues dhe kërkuesi këtij mjeshtri. Në tërë këtë odise të madhe krijuese, Haxhiu pati mjaft mbështetjen nga populli, por asnjë mbështetje nga shteti, qeveritë dhe liderët politik që nuk ndjeheshin komod në thumbimin e tij goditës. Të bësh humor, aq më tepër të shkruash humor, është tepër e vështirë. Është një punë mjaft e madhe kërkuese dhe krijuese. Haxhiu ja arriti kësaj lartësie me një punë, mund, sakrificë, shpenzime dhe padyshim shumë vullnet. Haxhiu gjeti një mënyrë mjaft efikase për të mbijetuar në katrahurën politike, sociale dhe ekonomike të vendit. Ai ndërtoi mbretërinë e vet televizive, Tirana TV, një media kushtuar tërësisht humorit dhe ambicies së tij për të ndihmuar popullin në kërkim të së vërtetës, drejtësisë morale dhe vlerave njerëzore. Ky krijues me vullnet të paepur ndërtoi një profil të rrallë te ekrani televiziv, ku talenti i tij si shkrimtar i humorit shpërtheu fuqishëm. Ai krijoi kështu të parin dhe të vetmin ekran televiziv, tribunë madhështore të humorit të vërtet social popullor dhe me një art të holl dhe elegant. Ky mjeshtër i fjalës së humorit është padyshim edhe një njeri i mrekullueshëm, i sinqert, njerëzor, dinjitos dhe tepër fisnik. Haxhi Sufi ka kushtuar gjithçka humorit, edhe frymarrja e vet, zemrën e tij dhe shpirtin. Me punën e vet të madhe, me humorin e tij të mrekullueshëm dhe njerëzor, shëron plagë sociale dhe njerëzore dhe ndërton mirë aura komunikimi me të gjithë shqiptarët e vërtet, duke siguruar kështu një sukses të madh dhe të merituar në fushën e humorit kombëtar. Sukses. Faleminderit Berlin. Faleminderit. Me zotin Haxhi virtualisht kam lidhje shumë vjetra dhe kjo ka qenë pjesa e humorit, megjithse nga pikpamja profesionale ka qenë luftë vazhdueshme me mua, sepse një pjesë e madhe e humorit ishte me policë. Dhe i kujtoj zotit Haxhi që në Francë futën kompjuter gjitha parsaletat për policët edhe më fund bën enter, shumën, shuma doli një. E përsëritën prap enter, shuma një. I thanë, përse ka mundësi, si është e mundur që gjitho mira parsaletat për policët, shuma del një. Përgjigja ishte, vetëm një është parsalet, gjitha e në vërteta. Dhe faktikisht, kur flas
për Haxhiun, më shkon mendje një shprehje vjetër latine, mbase gaboj po ta them latinisht, është riderum casigum, do të thonë thumboj duke qeshur, do të thonë kritikoj duke qeshur, dhe shpeshherë kur në një polic ndëtyrë shikonim të shformuar në uniform ose në sjellje, më shkon mendja as kur ka pa Haxhiu dhe ka hedhur në art. Por unë uroj jetë gjatë, zotit Haxhi, qoftë gjithmonë kështu vizionar edhe i guximshëm, sepse zoti Shefki kur foli pak sikur qau, që po na marrin herojt, po na vë, po si zoti do t'i marrin që dhe lahutën na morën, por çështja është që artin Haxhiut nuk e marrin dot, sepse ky punoi shumë me vizionin e tij për popullin. Juroj gjatë dhe kemi tari. Faleminderit. Përdra. Me qenë se u përmend fjala këtu i Haxhiut sot vetë ambasador i partisë, mund ta konfirmoj që janë punojës e ambasadës. Ne vërtet do të jemi misionerët e paqes, se dim që misionerët e paqes nuk marrin para. Po, pra, po. Ne kemi qenë të tërë të ardhur me shpirtin e atësaj kohe, kur kemi luajtur në skenat tona, pa mbarësisht nga sistemi që ka qenë. Pra, këtu ka parakaluar në sajtë e Haxhiut këta njërë, si puna ime që mbetëm jashtë kohe, si pas të dhënave të brezit që vjenë. Do të thonë, ne nuk jemi më për këtë punë, na mblodhi ky për t'ju thënë atyre që sa doni ju të vini këta në artin e ti. Këtu ka ardhur mua Remje, këtu ka ardhur në djesë pas Vasil Ajvangjelje, Vasil Bushaka, Skënder Sallaku, Med Bega, kush i ma mentu, më të tërë neve që Veliu, Veliu, ishim drejtuar drejt koshit në falë në thonjës atë flerë. Kështu që unë personalisht, më dhe shumë qefi që merë një honor të tilë, sepse është një vlerë shumë e madhe, më shumë se sa një dekoratë. Ka shumë prej nesh që nuk kemi dekorata, po ku ka dekoratë në të madhe, kur dalim rrugës e na thonë, artist, dhe këte kemi mbajtur në sajtë dhe këti, se ndryshe nuk do të na kishte njohur, do na kishin harruar në fjalë. Përshëndetje. Faleminderit. Unë e njohë Haxhiun ato vite që shumë kush në thoshin, ore, kush shkoni, çfarë bëni, me gjithë të ne bëm punën tonë, aqë sa mundëm. Me këtë rast unë duhet të falenderoj mikun tim të vjetër dhe juroj mbarësi suksese këto që. Kam në dorën time formatin zyrtar të titullit Misionar Pace, ambasador nderi, i akorduar nga misioni diplomatik amerikan, misioni faqe dhe zhvillim, Universiteti Kombeve të Bashkuara, trupa diplomatike botërore dhe Akademia Botërore e Paqes. Ftoj një mikun ton, që është një nga politikanët më simpatik për mua, doktor Petro Koçin, për t'ja dorëzuar. Urime. Me thënë drejtën, mua çfarë më ka bërë përshtypje, nuk është se kam mundur të përvetësoj gjithë arsenalin e Haxhiut, por natyrisht duke patur një eksperiencë që fillon me botimet në, do thoja, gazetën famë madhe Hosteni, dhe duke e parë pastaj në kronikat e televizionit Tirana 2000, mua më bën përshtypje kurajo e ti menageriale, pra për të ndërtuar një televizion humori dhe për të përballuar një lloj konkurrence që është plotësisht e pandeshme në botën mediatike, dhe unë mendoj se ky ja ka dalë. Edhe nga kjo pikpamje është vërtet një, këtu besoj se ja vlen të thuhet fjala hero, sepse ka mundur të i rezistoj një situate që të dërmon nga njerë edhe në mënyrë të pa drejtë. Kështu që unë jam vërtet një njeri me fat që, po themi, e njoh pak humorin e Haxhiut, po dhe që komunikoj shpesh me të edhe virtualisht. Një dy herë jemi takuar, kemi pirë edhe kafe, dhe më vjen mirë që këtu sot ka njerëz që janë të shquar në fushën e vetë, që nga humori dhe me drejtë u ngrit rrema këtu si një simbol i
humorit shqiptar, por edhe bashkimi si një simboli publicistikës edhe që lidhet pastaj me gjitha fushat e artit që shkruhen, por dhe që interpretohen. Po dhe të tjerë që janë të ushtrisë, si që është General Prenga, të letrave, si që është në Gjipi, apo dhe i policisë, si që është Skënderi, edhe shumë të tjerë, përfshirë dhe një dy nga ne të politikës, që shpesh kemi mëkatet tona, por ndodhë që dhe shërbejmë si alibi për të justifikuar mëkatet e tjerëve. Faleminderit. Në sallë kemi një misionar paqe të veçantë që vjen nga po nga fusha e ushtarakëve me shumë botime në fushën e shoqërisë civile po edhe të ushtarakëve. Është profesor Ekuran Rapaj, i cili është propozuar nga struktura tona në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ka marrë titullin kolonel nderi të tyre. Kam në dorë letrën e gjithë këtyre institucioneve, letrë falënderimi për gjithë aktivitetin e agjiu, drejtuar, letrë e vogli, po me peshtë madhe, sepse janë disa institucione ndërkomtare për paqen botërore. Ja dërzoj profesor Ekuranit, për t'ja dhënë. Tërë e gjithë një, familjarë sërë. Kemi edhe formatin protokolar të titullit Misionar Pace, ambasador nderi, i miratuar nga struktura tona, dhe kam dëshirë që t'ja dërëzoj një personaliteti veçantë, Misionar Pace, general i forcave tona të armatosura, gjithashtu edhe general i faqes Eisenhower, i shpallur nga struktura tona. General Det Prenga. Duke ju përshëndetur gjithë dhe duke ju kërkuar mirë kuptimin se në rastet e tilla duhen ligjëratat sa më të shkurtra, pra fundi duhet të jetë sa më afër fillimit, por është e pamundur që të rrim pa shprehur edhe ne impresionet e kësaj ceremonie shumë të veçantë dhe atë që tha miku im i nderuar Hekuran që vërtet ne nuk kemi punuar drejt për drejt dhe nuk kemi qenë pjesë e ambasadës siç po edhe ekipi i tij i mrekullueshëm që ka me të cilët ka punuar, por ne dhe të gjithë shqiptarët e njohim në mënyrën më të perfekte të përkryer të mundshme pa çka se nuk kemi kontribuar me shkrime, por kemi kontribuar me ato që i kemi dhënë si material bazë, ku mjeshtri Haxhi Jusufi ka ditur me sarkazmin e tij, me humorin e tij të godas fenomene në të cilën do kohë të shoqërisë shqiptare, por me rrezik të madh dhe unë në specialitetin bazë jam gjenier dhe do t'i thoja që ka hes në një fushë minuar që nuk ecet zakonisht, në një fushë minuar me humorin e tij të holl, duke prekur, e duke ndëshkuar, e duke thumbuar fenomenet, e sidomos kanë qenë shumë të vështira pas viteve 90, por ja ka dalë mban të njihet në gjithë shqiptarët dhe kudo që flitet shqip me penën e tij të holl, me sarkazmin e tij të holl, me humorin e tij të holl dhe unë ju uroj krijimtari të suksesshme bashkë me ekipin e mrekullueshëm që ka në interes dhe të mirë të zhvillimit të vendit, të goditjes së fenomeneve negative dhe të shqiptarizmit kudo që janë. Suksese dhe jetë të gjatë të uroj dhe në nëri për mëse të japë edhe falenderoj. Falenderoj shumë këto miqë kaqë simpatikë që kanë nartë sotë. Falenderoj shumë misionin që më bëri këtë gjërësim. Unë di të them, du të jo them vetëm një reshtë që më ka knaqë këto. Si ka mundësi thash me vedendimet, kujtonë për mu njerës me cilët nuk kam punu dhe nuk i kam një fare. Se në përgjësi këtu ke ne, meret në një vlerësim, kur fut njerës, fut te, fut mika te, fut mika te, fut mika te, biles kur erë dhe më thënë kujtove se dushin me bo humor me mu. Shumë falemderit, Zoti Shefki, edhe gjithë tyre emrave që unë me thonë drejtën zdimi rështu. Është një ditë shumë e bukur sot që më knaqë, sepse ky vlerësim është bërë në një ditë shumë veçantë dhe një qershorë. Se një qershori është dita Emilias, është dita e Selenës, është dita e Sarës, e Glorias, e Davisit, e Mikaelit, është një mikuim që s'ka arsot, apo do të vindë edhe ai. Edhe të gjithë ne si prinda, po si gjyshër, do të akina mendjen të këpaqja, vëdëm e vëdëm që t'jo sjellim një tartë me të bukur këtyre që se janë nyje. Të falim derit shumë.